O s'ko që tash? Duhet ta largojnë rrugën në një lugë tjetër. Duhet haja rrugën këtu dhe një lugë. Personi i parë që më bën të skuqem, po skuqem. Duhet dy lugë. Dhe unë nuk është se kam pas tërheqje fizike në momentin e parë që të kam parë ty. Unë kam pas një lloj Ku e mbështet ti pëlqimin? komfortiteti që ti ma ke dhënë kur ne kemi folur. Më thënë, është shumë e çuditshme se si unë Me të ndel jashtë parashikimeve tua. Po, do të thënë unë kam Të menduar pëlqen më shumë për herë të parë të pëlqen mendja, le të themi, ose gjëja logjika se si të bën të ndihesh duke folur, se sa paraqitja fizike. Dhe prandaj kam cilësuar thjesht kimi kështu si dy njerëz, sepse kjo tërheqja fizike nuk ka qenë edhe nuk e di kur do vi, a do vi. Prandaj nuk e kam shpreh pëlqimin tim që të them po, unë e pëlqej këtë djalë. Po, por unë jam në preferencat e tua? Tani, Aparencë. mua jeta më ka mësuar që të mos them kurrë 1 + 1 bën 2.